Se nxenë syfyri duke qenë i papastërt xhenop. Kjo është një pyetje që shpesh e bojnë rinia dhe shpesh i ndodh. Si femrave ashtu edhe mashkujve. A prish punë që muslimani ta përgatis syfyrin, të haj syfyr, ka lejkoha syfyrit, hini imsaku, dhe kjo apo kjo ende nuk është pastruar, është i papastërt. Në asnjë mënyrë nuk prish punë. Fare nuk ka probleme punë. Do ta kuptojnë motrat dhe vëllezërit tanë se nuk e pengon agjerimin tënd, syfyrin tënd, nëse je i papastërt. Nuk e pengon. Ka në hadith të vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që tregon Aisha radhiyallahu anha se pejgamberi në zinte mëngjesi, agimi, dhe ai duke qenë xhenop. Në zinte agimi fjala kalonte edhe koha e syfyrit edhe hinte edhe sabahu, lahi dhe vazhdonte agjerimin. Çka do thotë se ka humbur syfyr i papastërt. S'ka gjë të keqe. Përderisa akti si akt me shiftet bashkërtor është krye para agimit të dytë. Është krye para se me përfundu koha, kur nuk ka të drejtë me humbur